Përshëndetje. Sot kam vendos me përgatit kastravecë turshi, por me qepë. Fillojmë. Së pari na nevojitet një qepë për ta përgatitur këtë recetë dhe gjithashtu kastraveca ose trangoj. Pasi që jemi në stinën kur kastravecat i kemi në këtë sezon, vazhdojmë dhe përgatisim shumë receta të mrekullueshme me kastraveca. Pse po e përgatisim me qepë? Po e përgatisim për shkak se qepa është i njohur edhe si një antibiotik natyral. Prandaj, kur kombinohet me kastravecat, që janë një burim i shkëlqyer i vitaminës C, sidomos kur përgatisim turshi, atëherë bëhet një kombinim i fuqishëm dhe shumë i shëndetshëm. Kavanozat që po përdor janë 720 ml. Siç e patë, të dashur miq, unë kam përgatitur pra qepën, e kam ndarë në feta të holla kështu, dhe nga një fetë do ta vendosi në secilin kavanoz. Jo më shumë, mjafton kaq për këto kavanoza të vegjël. Pra thash, kavanozat janë 720 ml. Vazhdojmë kështu, në secilin kavanoz hedhim nga një fetë të qepës, pastaj e mbushim kavanozin me kastraveca duke ja larguar bishtin edhe majen. Vazhdojmë edhe largojmë bishtat, majen, por gjithmonë si duhet të veprojmë në fund të kavanozit. Do i rendisim kastravecat që janë më të mëdhej dhe të trashë e pastaj në maje do i vendojmë ato më të vegjëlit, kështu më shumë na mbushet kavanozi. Shikojmë videon për të kuptuar edhe recetën, por edhe mënyrën e përgatitjes së kësaj recete. Tash, pasi kemi përgatit, pra kemi vendos një rend kastraveca, në secilin kavanoz shtoni nga një gjethe dafine. Kjo do t'i jep edhe një aromë pak më ndryshe turshisë. Kastravecat e vegjël, siç thash pak më herët, do t'i vendojmë kështu, për shkak se po e vrini edhe ju vetë se sa lehtë po palohen kështu nëpër kavanoza. Pra, këto të vegjëlit në maje edhe më shumë do ta mbushni kavanozin. Pra, kjo mënyrë apo teknikë e përgatitjes do ju ndihmojë shumë që kavanozat t'ju mbushen me më shumë kastraveca. Pasi t'i mbushim pra kështu mirë, siç po e vëreni po la pak hapësirë, nuk po i mbushi me maje, por po la pak hapësirë që të ketë vend edhe për ujin, por gjithashtu edhe procesi i vakumimit na bëhet më shpejt edhe më lehtë. Dhe kështu kemi mbushur gjithsej 5 kavanoza. Vazhdojmë tash hedhim biber të zi kokrra, nga pak kokrra me biber të zi, përafërsisht një pak pako si kjo e vogël 5 gramshe, mjafton për këtë recetë. Hedhim tash kripën. Në secilin kavanoz hedhim 2 lugë të mesme me kryp ose kafeje, 2 lugë me kryp. Nuk i mbushni me maje plot, pak i leni, pra nga 2 lugë të mesme, edhe ju garantoj se kjo recetë ju bëhet ashtu taman me kryp edhe me sheqer, nuk bëhet as shumë e njelmë. Te kavanozi i vogël vetëm se një lugë të mesme. Tash vazhdojmë shtojmë sheqerin në secilin kavanoz nga një lugë të mesme sheqer. Te kavanozi i vogël gjysë luge. Pra gjysë luge me sheqer. Tash shtojmë uthullën. Uthull sallate 9%, pra uthull e bardhë, ose mund të përdorni edhe uthull molle, si të doni, 5 lugë të mesme me uthull, dhe kështu do të vazhdoj derisa të përfundojmë me të tërë kavanozat që i kam mbush me turshi. Pastaj në fund i mbushim me ujë të vluar. Ujin e kam vlu edhe menjëherë të nxehtë e shtojmë tek kavanozi. I mbushim plot, por gjithmonë do leni pak hapësirë, pra jo me mush deri në maje, që vakumimi të bëhet më lehtë, të ketë vend, hapësirë që kapaku të vakumohet më lehtë. I shtrëngojmë kapakët fort e pastaj të gjitha kavanozat do i vendosim në tenxhere për t'i vluar. Turshinë kam me lanë kështu me vlu për afërsisht 5 minuta deri në 10 minuta, jo më shumë pasi që këto do të vakumohen shumë shpejt pra, sepse i kemi mbushur me ujë të nxehtë edhe tash nga momenti që fillojnë me vlu për 5 minuta ose 8 minuta përafërsisht, i leni edhe këto pastaj i largojmë nga tenxherja, edhe siç po e vëreni veç më kanë fillu me ndryshu edhe ngjyrën, Tash menjëherë i largojmë nga tenxherja, i shtrëngojmë kapakët edhe një herë, kështu gjithmonë unë veproj pasi që vakumimi bëhet më mirë, pra veç pak i shtrëngoni për siguri më të madhe, i kthejmë përmbys e pastaj i mbulojmë. Të mbuluara do t'i la derisa të ftohen e pastaj mund t'i mbani në vend të ftohtë ose atje ku i mbani turshitë, s'ka nevojë me i mbajt në frigorifer. Kështu mund t'ju qëndrojnë deri në 2 vite pa u prish fare. Nga momenti që i hapni kavanozat, atëherë do i leni në frigorifer sepse janë pak konzervues. Kjo pra është turshia. Gjithmonë kontrolloni kapakët, pasi që të ftohen a janë vakumu mirë ose jo, se kështu turshia na qëndron më gjatë. Kjo E po kjo ishte receta që kisha përgatitur për ju sot. Shpresoj që do ta përgatisni të gjithë. Mirëmbetshi.